Πας Πάσχας, κις αορθοδόξε κρεμτών πεντηκοστήν, σβρίτιν εσπίρτητε σέντ μπι Απόστολ. Αστός της να προσκρούαν, ον γελόρ λουκάι τα εκβέρπατε Απόστευε, κουρέρδι δίτα ερουσάιαβε, ατα ίσιν τε γιθ Πάσχ να νιμάντια τε βέτμε να τε νιώτην βάντ, δε μπέφας γκαίλι έρδι νιο ουστήμ, σι αγιό ενιε έρε και φρύν φουρίσαμ, δε μπούσι γιθ στεπίν κου αταπορίνιν, δε ουδούκαν μπι ατά γιού σι πρεζιάρι, τε cilat ndaheshin dhe qëndronin mbi secilin prej tyre, edhe u mbushën të gjithë me shpirtin e shenjtë. Në këtë ditë të shenjtë, apostujt morën fuqi prej së larti dhe filluan të predikonin dhe të jepnin dëshmi për Jesuin si Krishtin e ngjallur, mbretin dhe Zotin. Katedrale Ngjallja e Krishtit në Tiranë u krye shërbesa e mëngjesorës dhe ajo e liturgjisë hynore e drejtuar nga Mitropoliti Amantias Hirsin Athanaili në bashkëmeshim me Episkop Astin dhe klerikët e Mitropolisë. Si që zakon në traditën e kishës, në fund të liturgjisë hynore u krye dhe mbrëmësorja e shpirtit të shenjtë, në të cilën kisha në ortodokse feston shpirtin e shenjtë, personin e tretë të trinisë së shenjtë. Me fuqinë të dhe do të gësojt preti, edhe në shpëtimin të do të nga zlohet for. I bekuarje o Krishtë i arjen, që i tregove dhe shkata.
Pendikostisë, ishin të gjithë me një zemër në të njëjtin vend, edhe pa pritur u bë një shëtim nga qielli, si një erë që fryn me fuqi, edhe mbushi gjithë shtëpinë ku ishin duke ndenjur. Edhe u dukën bi ata gjuhëra, por si prej zjari që ndashin, edhe ndenjën bi gjithë se cilin prej tyre. Festa e Pendikostis nuk është thjesht kremtimi një ngjarje që ndodhi shekuj më parë, në kohën e apostujve, por ajo është kremtimi çfarë duhet të ndodhë me ne në kishë sot. Ne të gjithë kemi vdekur dhe jemi ngjallur me mbretin Mesia Krisht dhe të gjithë kemi marrë shpirtin e tij të rëshenjtë. Ne jemi tempujt e shpirtit të shenjtë, shpirti Perëndis banon ndër ne. Në përmjet antarësis në kishë, kemi marrë vullën e dhuratës së shpirtit të shenjtë në misterin e mirosjes. Pendikostia tashmë ka ndodhur tek ne. Kryepiskopi Don Anastazi Gjimnazjeri tonë me Krishtin, bashkëpristar tanë, episkopasti, presbiterët dhe diakon, kopi tonë në shprestaru dhe heki dhe ostrinë e ti, dhe gjitha ta ke banojnë e ndodhën e këtë kërtetë. Ενωρίστε τα επιτρόπε, τη κουμεντάρη του ρίστε ξαγγίστε σέντε, και δε τα κίτδε και μάρουν πια νεκτεμέ και νόρε δε τα άφρε μητάλ, δε ατά και άντε σε μου, η κουιτόφτε ζω ότι περαντία είναι πρετερίνε τι, η θρέτα νι επερχέρι νι γέτο, τε γέτε βε. Në shërbesën e mbrëmësores së shpirtit të shenjtë që përkon me të hënën pas Pendikostis, klerikët lexojnë disa urata të cilat janë të ndarë në tre qëndrime apostanca brenda kësaj shërbese, ku kërkohet që të zbresë në këtë ditë të shenjtë shpirti i shenjtë, të falë mëkatet e popullit, të çlirojë nga mëkati popullin, të pastrojë, të shenjtërojë, të mbushë, të plotësojë besimtarët, klerikët dhe të rësinë e kishës. O Zoti i panjohshëm, i pacënuar, i panitshëm, i padukshëm, i pakuptueshëm, i pa gjurmueshëm, i pa ndryshueshëm, i pa përshkrueshëm, i pa matëshëm dhe i shumë duruar, i vetmi i pa vdekshëm, që banon në dritë të pa afrueshme, që bërë e qiellin, dheun, detin dhe gjithë të krijuarët në tokë, që u pranon kërkesat e gjithve para se ti lypin, ty të lusim dhe ty të lutemi, Zot njëri dashës, ati Zotit dhe Perëndis dhe shpëtimtari i tonë, Jesu Krisht, i cili i për ne njerëzit dhe për shpëtimin ton, zbriti për i qejve dhe u mishërua për shpirtit të shenjtë dhe gjithmonë Virgjërës Mari, hyjlindës e së lavdëruar, i cili duke mësuar me fjalë më parë dhe duke treguar me vepra pastaj, kur duron të pësimi shpëtimtar, na dha shembull neve shërbëtorve dhe tu të përullur, mëkatar dhe të pavyer, të blatojmë lutje me krye dhe gjunjë të ulur, për mëkatet tona dhe për padijet e popullit. Të mirësh majën gjuhët aptazi, si shenjë për të gjithë, prej të cilave erdi Krishti trupërisht, u së morë nga pabesia, dhe randë prej hirit të dorë, dhe ne pagane të për dritën dinore, duke unë bështetur në fjallët e dishevujve, të cilë shkollën lavdinën e Perëndisë, mirë bërësit të gjithësisë, me të cilë duke ullur zemra dhe gjunjë, dhe të mbështetur shpirtit të shëjtë, ne t'i falemi me besim, shëtim tari të shpirtrave tanë. O
Zot Jesu Krisht, Perëndia ynë, që u ke dhënë njerëzve paqen tënde, dhe u fale për gjithmonë besnikëve dhuratën e shpirtit tënd të rëshënjtë si trashëgim të parëmbyeshëm, kur ishe në jetë me ne, dhe që u dërgove sot më sheshit këtë hirë nxënësve dhe apostujve të tu, dhe u vure në gojë gjuhët të zjarta, me anën e të cilëve ne, gjindja e njerëzve, dënjuam dhe njohëm Perëndin. Dërgoj shpirtin i nor të shenjë, dhe një qenësh me fuqit e një, nga pritë e një, nga mëshit e një, dhe nëzënse dhe apostët e ti të shenjë, dhe me anën e ti, ndërqoj ata dhe me anën e tyre gjithë botën. Kristi Perëndimin e vërtet me dërmetime të mërësëti të shenjë, të pasinuar të papërlyre, të apostët të shenjë të labdëruar të dëgjuar hyjë dëqidës e shkërëpërës, dhe të gjithë shenjë të orëve në mëshërë dhe në shkërëtorë se për shenjtë o Zotë Jesu Krisht Perëndia ynë, më shirona dhe shpëtona. Më shirona dhe shpëtona. Amin. Gëzuar ditën e sotme dhe shpirti shenjtë qoftë me ne, dhe ne t'jemi vazhdimisht me Perëndinë.